Ashtu si që përmënd e kanten, duat të sjellë në vëmëndje, nuk e di se sa e din të ftuarit që jemi paralel, por Oliver Kahn, kur luante tek skuadra e Bayernit në stadiumin e vjetër olimpik, shkonte me një Ferrari në stërvitje dhe ditën e ndeshjes. Madje nuk e parkonte Ferrarin e tij atje ku qëndrojnë lojtarët e tjerë, por shkonte në hyrjen kryesore, një lloj si në Air Albania sot, të shkosh aty ku është muzeu, dhe jo nga mbrapa ose poshtë. Bayerni gjithmonë ka patur si ekipet kryesore, por ndoshta dhe ato mesatare sot një sponsor sa ju përket makinave, dhe Oliver Kahn kishte një tjetër sponsor që i paguan të gjobën për të mos përdorur makinën dhe kanë të shkonte me Ferrarin e tij. Sa i përket Ngolo Kantesa, është një nga lojtarët më modest të mundshëm, bashkë me Sadio Manen janë dy shembuj vërtet për të marrë si model të njerëzve që nuk abuzojnë as pak me atë çka, nuk e dinë se mund vlej kjo, Zoti ju ka dhënë atyre, pra talentin e tyre. Ata mendojnë që atë që Zoti ju ka dhënë, ta shpërndajnë dhe të bëjnë të kënaqur, të gëzuar, të lumtur edhe shumë njerëz të tjerë, duke filluar nga familjarët e tyre, pasaj ashtu siç bën edhe Sadio Mane me fshatin e tij që tashmë është një qytet i cili po urbanizohet dita ditës. Absolutisht që Ngolo Kante, po. Po, përfundoj, të lutem. Jo, Ngolo Kante është një lojtar që kudo ku ka qenë tek Leicesteri, tek Chelsea, tek kombëtare e Francës, ka qenë një futbollist i cili nuk pëlqen asnjëherë të bjerë në sy për këtë luksin e shfrenuar që kujtoj kur u shpallën kampion bote që donin ta festonin me të dhe ai fshi mbas tifozëve se nuk deshte të dilte fat.